Spari, të thush që 25% janë në qeveri ose partin fituse 75% që nuk është, nuk besoj që është argument që duhet me diskutu me Emri, për shkak se zakonisht kështu ndodhë. Na kemi pas parti që kualhej qeverin me 7%. Kështu që më vjen shumë keq, po ky nuk është argument mas pari. E dyti, thatë që është qeveri me kalkulime personale. T'lutna, çfarë ishin qeverit e juja o burë? Me kalkulime super personale, super individuale, që bëjshin koalicion gjysë natës për panin, me Ramush Haradinin, që deri atëherë e shtrajshin për to këtu e kritiku. Për çfarë kalkulime po flasim? Dhe më thonë, keni shku dejnë atë mas, sa keni bo kalkulime, natën, gjysë natës, me marë Ramush Haradinin, me bo kandidat për me fitu zgjedhjet, kështu që mos më fletë për kalkulime personale individuale. E treta, mashtrimi, logjika mashtrimit. Me çfarë keni funksionu ju për burë 12 vjetë, vishme logjikën e mashtrimit. Këshyrën e ishë kryetarën e partisë juaj Hashim Thaçin. Logikë mashtrimi vazhdimisht. Liberalizimi, punësimi, vendi punës, 200.000, 300.000, 500 milion investime në Mitrovic, 300.000, 500.000. T'lutem, para se me përmend logjikën e mashtrimit, ish dashur me këshyrë vetën një herë, se cili prej partive politike, se cili. Edhe ju, sidomos ju, si Parti Demokratike e Kosovës. Tjetra, se foli me mlë shumë dhe tashmë duhet për me u këthy. Isa Mustafa dhe qeveria që keni qenë me ta bashk, e ka shkelë kushtetutën. Ajo shkelje kushtetutës që vërtëtu prej gjukate. Nisoj mundët me thonë që, për shambull, fatë mirë se ideu, e kom shkelë për se kom ditë. Apo, atër kur dha dorëheqje, kur vendosi gjukata, u largu. Bëgjat pa cëllë i për procedurë, u largu, falë. Isa Mustafa e ka shkelë kushtetutën dhe marveshja e Bruxellit është antikushtetuse për asociacionin. Këto duhet me e ditë. Dhe tash, nëse ti me ndonë, që kjo partia tjetër që po veka mas Albin Kurtit, të kësht partije pastër që se pas ka shkel kushtetut në tjera tjera, se qëfar është ajo djetë prej bashkëpunimit me juve, do më thonë ata po thuj se kanë përgjithsin sa për dëkëja në pushtet, qoftë për të mirat, qoftë sidomos për të këqia që i keni bo bashkë, sa keni qenë në bashkë qeverisje, me le dëkën si që dini, si që din gjithë, keni qenë një kod gjatë në bashkë qeverisje. Tjetra, të përgjithsia për pandemin. Pse kemi qëtë situatë me pandeminë, mas pari PDK-ja duhet me abo këtë pytje vetës, edhe le DK-ja. Paramëno, qeverisja PDK-s me mli, e ka pru situatën që Kosova me i pas veç 3 epidemiologë. Dhe më thonë, qeverisja PDK-s e ka pru sistemin shëndetësor, e ka shkatru atë shumë, sa që na tash gjendemi para kolapsit, edhe duhet veç zotit me ju lutë, mos me pas nëmër matë matë rasteve, përshkak se kolapson sistemi. Unë nuk kam qenë minister, asë nuk kam qenë parti politike, zakonisht për fatë keq me vedijet pljot, për dëke ja lejke shëndetsin partivet vogla, her minoriteteve, letë dëkëst, etjera, etjera, dhe në mandat në fundit kërë patë përgjithsin vetë. Por, kjo shëndetsi që e kemi dhe kjo balafacim me pandemi, natërësi nuk o di që do balafacomi, po është trashëgimi kërësisht e qeverisjes për dëke, letë dëke. Absolutisht. Ti mund është mu kesh, po njerës cilët kanë nevoj, e që për shërbimet themelore me emli, lypin, ndim, prej njerësve që kanë vullnetin e mirë, kënë nuk o për me kesh, është për me kajtë. Sepse sot, sistemin shëndetësor, është këthy ma shumë në një sistem të korruptum për përfitime, ku edhe politikanët e kanë pjesën e vetë, se sa për një mend që është një sistem shëndetësor i cili ofronë atë ndimen që duhet me javon qytetarit. Për më keq, zoti Krasniqi, që sot qytetarët e Kosovës, besoj janë vetmit në Evropë që s'kanë sigurim shëndetësor. E kjo është mashtrimi më i madh që është bërë vazhdimisht prej krejt qeverive, sidomos prej PDK-s. Me një janar 2008, 9, 15, 16, 17, asë një vetë sigurim shëndetësor. Në shtetet e tjera, besoj e dini, sigurim shëndetësor kanë edhe kafsht. Na do më thonë, jemi ma zi se kafsht në këtë vend. E kjo është rezultat i trashëgimis qeverisjes 12 vjeqare, po jo vetëm. Në këtë ras nuk e ka vetëm për dëkaja përgjithsin, po e ka përgjithsin edhe gjitha ta që kanë qenë bashkë, që kanë bashkëqeveris me ju. Dhe e fundit, për shak se do diskutojmë prapë, natyresht asë një veprim, të asë një qeverie, veprim të keq, veprim korruptiv, veprim nepotist, unë nuk e përkrahi. Absolutisht, asë qeverisë fundit me ato veprime që i ka bo, që nuk është dashme i bo, e për cilën këto e kemi balafaqu edhe me kryetarin e partisë. Por, për një mend, për para se unë e kuptoj, opozita ka detyrën me kritiku, me korrektu, jemi shumë në regullë, por duhet bërë pak me reflektu me po vetën pasqyrë, me thonë ka dole, kush jemi na që po japim vetës drejt ka që shumë,
me kritiku shpesh herë edhe vetëm po na teket. Jo vetëm PDK-ja, mos më keq kuptoa, se kom vetëm për të PDK-ja, kom të parti tjera, që thjesht të thirrni në konferencë për shtyp atje, edhe hedhin gurë dru. Harrojnë ato që kanë ndodje, harrojnë premtime që i kanë dhënë, harrojnë njerëz që i kanë lënë në çfarë situata të vështirë. Ata është në dalin si do far partish që shumë mirë që u bon këta, për mi pa dhe gabime të të shumë mirë këta, për 50 ditë janë isin me bo gabime. Nuk e di ku do të përfundonin mas 4 vjetë, mas 8 vjetë, mas 12 vjetë, se nuk e kemi pa. Nuk e dim. Mirë po, Partisë Demokratike të Kosovës, si partisë më të madhe për vite më radhë në Kosovë, si partisë që e ka pas përgjithsinë më të madhe në proceset, dialogut e tjera, atjera, kjo është trashëgimia që na keni lënë, Memli. Kjo është trashëgimia. Qoftë për mirë, qoftë për keq. Kështu që të paktën për përgjithsinë, mas jemi te pandemia, që e keni pas siç parti më e madhe. Edhe në menaxhimin e Ministrisë së Shëndetësisë që unë publikisht i kom edhe ato pomendoj mendimet e mia pozitive te disa veprime që i ka marrë ministri Ismaili gjatë kohës sa ka qenë absolutisht, unë nuk jam nihilist mos më i pranue absolutisht ato që duhet më i pranue dhe që janë pozitive nga secila parti politike, secila qeveri në këtë rast, do duhej që vetëm me pyet veten, a ndodhi tash kjo farë situatë në këtë sistemin shëndetësor, apo ku ishim na deri tash? Se është, unë e kom mas leti, edhe pse nuk jam i fushës, më thonë, si janë marë masat e duhuna, pas ka pak mjek atje, qenë ka vesh një laborator, ku bohen testet e tjera, tjera. Por, një partije përgjeqme politike, e këqyrë edhe vetën pasqyrë, edhe thotë, ka dolin e erë, të shohim, okej, na nuk e pas kemi pas Ministrin e Shëndetsis, nuk e pas kemi pas përgjithsi direkte kushtimisht, por e pas kam pas partner të tonë koalicionit, që po ashtu është përgjithsi direkte, se është ndamje e tortës pushtetit, që është më thonë. E që është nda këtu torta e pushtetit, zoti Krasniqi na mas mirë kemi pa me qeverisjen e kaluame. Domethën qeverisja e panit u kon skandaloze për mënyrën çu që na akomodu njerëz. Domethën para mendo, jon shpik ministri për më akomodu njerëz. Çfarë merr ne po të ngoj. A mos ty të kumbu 100 herë ti mos ta ndenë. Jo, po e dëgjoj ton në gol. Unë s'dal për natë televizor. Po mirë te, ti mund të shkosh me mundësh me ndruar kanalin. Vesh ta kemi në sa. Po fundon mendimin, nëse ka mundësi unë ndryjna atë. Kërkesa jote kështu. Nuk ndryjna për ti, ka mundësi me përfunduar. Po nuk kam mundësi, sepse domethënë kjo shprozje e urrejtjes, edhe kjo shprozje e mlevit, nuk e di këtu për me me dhonë përgjigje. Edhe drejt me dhonë përgjigjen teme. Unë nuk e përfundova, se mund është mu të rëgutash jo tolerant, akuza, edhe je domethënë nivelin e urrejtjes personale, të cilë unë zdi, ka bubur në erë në kush i PDK-s diska personale. A din qka jetë lypti? Unë s'kom kur fara akuza. A din qka jetë lypti? Na po thuë që na duhet me mshel gujen. Kush je ti? Me thonë një parti politike ju zgudzoni me fulë. Unë nuk thom nuk zgudzoni me fulë. Unë veç po thom duhet një orë pak më ardhë para se me fulë, bre. Çdo emision. Për mënyrën që shkeni këtë qeverisë. Që shkeni këtë qeverisë. Unë s'kam këtë qeverisë. Unë kam mendimin tam personal. Absolute të cilat ty të gjojnë. Unë kam mendimin tam. Unë s'kam bash qeverisë. Ti duhet të mundon ai që duhet të mundon edhe me menu pse i fund këto fjalë. Se duhet unë me marr. Se duhet ti me më thon ti mua. Unë a kënë punësu familjarë në për institucionet publike si kur jo? A ke vjetë te, a kënë vjetë unë? Ti e akuzun për qamu. Po ti e akuzun. Unë nuk përfatsoj për dëkën. Për kështë për dërin financiarë. Unë nësëm i akuzun. Atë kom akuzun. Asë një aftakuz. Asë një aftakuz se komune. Absolutisht jo. Po më vjenë shumë kesh. Po kjo shpifje me mbja dhe për këtë kimu përgjigj. Kur du? Kjo shpifje jot, ja. Kjo shpifje jot, ja. Po më shumë kesh. Po të lutën po më shumë kesh. Po je ka mërës në gjonë atë. Fidani o kona atë. Qëtë përgjigjës Fidani me vjetë. Mos ishtë gjonë atë të zonë të marën në këmë shpiteje. Kush me nën të shihim me logjikë sa dëm grabov sa po ju vitë po vjen drejt me rolet e vetë vetë shumë ke me përgjigjën ato që ti më thua që ngrita po nalë në erë tash gjë po gjë po po lën me përgjigj po shumë ka një aspekt nuk po lën gjona po merr po hin me dorë vjen shumë ke live po von vetës përgjigjësi autoritet moral me kallzu kush guxon me fol në Kosovë kush jo ti po e thu ti nuk e kiki drejt ti po e thu jo ti veç ta ndryshoj ti po e thu sepse ky vjen ti po e thu o i lir ti po e thu po pikrisht ndalimin e liris 99 ka përfundu. E tim të kërë mu me po vjetën pasqyre. Unë e këshyri qdo me nxës vjetën pasqyre. Për dëkëja. Edhe jëmë absolutisht krenor që jëmë për dëkë. Mirë dhe, ajo është të jotja. Për dëkëja ti për më dhu mu s'ka drejt me shokër kënë. Ja, së të vërtë po nuk thash. Na e kemi kryu për gjëtësin tonë. Po jo se po më shpi brështë të publikisht jo kryu zgjedhje, qytetarët ma ka dhonë, na ka dhonë besimin që na ka dhonë. Na jemi në opozitë.
Ti me këtë logikë që po, pas ka bo gabim me njerës të PDK-s tu, zguxonim në shojtë të qeveria, qëka i bjenge? Kusht tha? Ti, ka pengoj vetën, jo sot, po që 50 jo, herë për cëri ditë në zanë, me këndo që i përdoj që i PDK-s. E tash nëse dënë me full, du të monal me full, nëse dënë me full, për shanët kërën krejtë, je ka e keq interpreton o ka vjen shumë keq. Unë thash spari duhet me full, qështë mi banë sondajet, qërë që s'ka kërë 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 A u kry, e kemi me 6 të tu rezultatin që dhurë. Ti të në më më këthy mu alo me më full për gjoshtë. Jo, kanë rru si të nata politike, jo, në hemi parti në opozit. Qishtë ashtë, në opozit i arruen krejtë që ati në bua? Jo, po të jo, më rëbun, jo nuk i arruen qytetar. Dërmën të vjeta, së ti me 5 të tur, më nuk i harruen. Dhe me 5 të tur, keni full, njëta që e të i full sot. Nuk i harruen qytetar. A do mjë një venera, keni naj kritik për vetë vendusën për Albin Kurdi. A, ki po emisionet, në se s'poshe emisionet ti. Jo, nuk i kumë po komentet. A termosfal, kush? Kush? Qka me ndoni për poqën botërurë? Kush, mërë? Veqëtu, apo punon frizi? O, kush? Pa, i ta shumë se di, se këmë po emision, në tash. Po, që ke emision, në po? Po, që ke emision, në po? Po, që ke emision, në po? Po, që ke emision, në po?